Vjojnë kontrolët në bashkëpunim me task force-ën e OSHE-s për goditjen e paligjshmërisë. Në qytetin e Shkodrës është arrestuar një person dhe një tjetër është shpallur në kërkim pasi kishin lidhje të paligjshme elektrike në bizneset e tyre. Në prangat e policisë ka rënë shtetasi Melazim Z, 22 vjeç, pasi në restorantin në pronësi të tij u konstatua lidhje e paligjshme energjisë elektrike që e furnizonte. Po kështu është shpallur edhe në kërkim 38 vjeçari me iniciale VM. Pasi në pizzerinë e tij u konstatua lidhje paligjshme e energjisë që e furnizonte. Në njoftimin e drejtorisë së policisë së qarkut të Shkodrës thuhet se me datë 19/7/2017 nga shërbimet policore në bashkëpunim me task force-ën e OSHE-s janë ushtruar kontrole në subjekte të ndryshme me qëllim goditjen e paligjshmërisë. Si rezultat i këtyre kontroleve u arrestua në flagrant shtetasi Melazim K, 22 vjeç, banues në Shirok, Shkodër. Në bar restorantin në pronësi të tij u konstatua lidhje paligjshme e energjisë elektrike që e furnizonte. Gjithashtu u shpall në kërkim dhe punohet për kapjen e shtetasit me iniciale VM, 38 vjeç, banues në Kosovë, provizor në Velipoj. Në plazh Velipoj, në dyqanin pizzeri të tij, u konstatua lidhje paligjshme e energjisë elektrike që e furnizonte. Materiale procedurale në ngarkim të shtetasve të proceduar të lartë përmendur i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale, vjedhja e energjisë elektrike.